Këtë objekte kemi riparu. Kemi vetëm skeleti I saj. Ka mbet. Ne kemi punuar kemi bërë në një nivel. Që kemi edhe ne të shqimi. Kemi arë në uju aslanën, të përtor një pjesë, në shqimi shërgon në pjesë të material, në një pjesë, gjysë ati të rështë, kemi... Mos në të uju të kemi shko të të seksione. Një ka që I valizë. Që dhe tje qëka si në zemë? Kjo është një foto familjare, Jerit Ajibra. Puno? Unë me gjithë në kolegë dhe të vi, nga Pristina dhe Peja. Gjë, shqiptarë praktisisht dhe të historisë. Sot patëm derin me na vizitu paria e Bashkisë Islame të Kosovës në krye me Dr. Naim Tërnavën, si me suitën e vetë, gjithashtu edhe imam të EPS, me qka I falendrojnë shumë për kohën e ndarë për një vizitë tonë. Kjo është një imperativ shtesë për ne, për I fjallëve që I ndigjumë, për I myftis, që me një bashkëpunim të ndërsjell, edhe me Bashkësinë Fetare Islame të Kosovës, edhe ma gjerë me popullat, mundemi tim edhe mundem t'ja dalim edhe jashtë kufive të Kosovës. Kështu që ata që dojnë e kemi një perspektivë të zhvillimit e jashtëzakonisht mirë. Pra sot, unë pata nderin dhe kënaqësinë që të bëj këtë vizitë me disa nga bashkëpunëtorët e mi në këtë fabrikë prodhuese, Komodita Home, dhe të takohem edhe me drejtorin e përgjithshëm, zotëri Ismet Bojku, për të parë nga afër dhe për të informuar nga zotërinit të për punën madhore e cila është duke u bërë në këtë fabrikë, këtë kompani, prodhuese, dhe sigurisht që edhe unë u kënaqa kur pash se ne në Kosovë kemi këto standarde dhe të bëjmë gara në konkurencen brenda për brenda Bashkimit Evropian me prodhimet tona, mirë po pse jo edhe ma gjerë. Sigurisht që bizneset e tilla duhet favorizohen, bizneset e tilla duhet të kenë hapësirë veprime dhe më të madhe për kraj dhe më të madhe nga qeveria e Kosovës, nga të gjitha institucionet e vendit, në mënyrë që sigurohet edhe eksport më I madh në për vendet ndryshme të botës, dhe që në këtë mënyrë në Kosovë paksa të ullet edhe papunësia, sepse vetëm në këtë vend këtu punon në afër 300 punëtorë dhe 300 familje sigurojnë të ardhat mëjore për familjet e tyre nga ky vend, gjë që më të vërtet kjo flet vetë ju për punën e cila bëhet në këtë kompani këtu prodhuese në këtë vend. Ndaj unë duke ju dëshiruar shëndet dhe suksesin të ardhmen, mund të them se kësaj kompanie dhe të gjithë bizneseve të Kosovës, unë do të vazhdoj me kolegët e mi që të vizitoj edhe shumë kompani tjera, anë e këndë Republikës, për një lloj motivimi dhe për të parë nga afër se çfarë mundësie kemi edhe ne si kosovarë të bëjmë dhe sigurisht që kemi mundësi të mëdha, kemi potencial, kemi kuadër, kemi dëshirë e vullnet dhe sigurisht që do t'ja arrijmë së bashku për t'i quar të gjitha proceset para, nga se Kosova tash me 10 vjetë shtet, sigurisht që ka mundësi që botës t'i tregoj se është në gjendje të bëjë dhe punë të mëdha.